Çfarë koleksionon? Libra të vjetër. Libra të vjetër. Të vjetër, por albanologjik. Pra janë të gjithë libra që lidhen me Shqipërinë dhe shqiptarët. Sa e ke më të vjetrin? 1493. 1493 që ka lidhje me Shqipërinë? Është pjesë e atyre librave që quheshin, sepse deri në 1 janar 1501, po? Librat që nga 1454 e Gutenbergu të famshëm, po? Biblia e parë, quhen inkunabul. Po. Ai është një libër inkunabul, është Kronika e Nurembergut, po? Një kozmografi, po them, për botën, ku përmendet dhe Shqipëria.